Mbrëmë përfundoi shqyrtimi publik për ligjin e prokurorisë publike që për dy ditë radhazi u mbajt në kuvent. Të gjitha sugjerimet dhe vërejtjet të cilat ekspertët i paraqitën gjatë këtij diskutimi do të shqyrtohen në takimin e nesërm të grupit punues për propozim ligjin për prokurori publike, në të cilën do të marrin pjesë përfaqësuesit të gjitha grupeve të deputetëve. Ministrja e Drejtësisë Renata Deskoska gjatë njoftimit për këtë takim ka shkruar po ashtu se propozimet për redaktim nomoteknik të tekstit do t'i dërgohen grupit punues, i cili përgatiti propozim ligjin për prokurori publike, por edhe sekretariatit për legislativ, i cili është institucioni kompetent për këtë çështje. Përfundoi debati publik për ligjin për prokurori publike. Të premte në ora 11 do të mbahet takim me grupin punues me të gjitha grupet e deputetëve me qëllim që të harmonizojmë tekst që do të hyjë në procedurë kuvendore. Ky propozim ligjë nënkupton ndërtim të prokurorisë së fuqishme për përndjekje të krimit organizuar dhe korrupsionit, e cila krahas kompetencave vijuese që i ka do t'i ndërmerë edhe raste që i ka udhëhequr PSP-ja. Kryeministri teknik Oliver Spasovski ka ftuar sot partitë dhe deputetët që të jenë në krye të përgjegjësisë që bartin dhe të mundësojnë një ligj për prokurorinë publike që do të sjellë drejtësinë në vend. Spasovski tha se ai dhe qeveria janë absolutisht kundër çfarëdo zgjidhje ligjore e cila do të pamundësojë udhëheqjen e procedurave penale kundër cilit do qoftë. Jas metëm dhe ka tuka Pres që ky debat që tani po zhvillohet shumë të ndihmoj në vendimin e deputetëve për atë se si duhet të prononcohen lidhur me propozim ligjin për prokurorinë publike dhe mendoj se më së paku që mundemi të bëjmë është të mundësojmë shtetit të ketë ligj për PP-n, të miratohet ligj për mbrojtje, të miratohet kodi zgjedhor në bazë të vërejtjeve të OSBE-s dhe ODHR-s. Ta përforcojmë pozitën e një shteti të fuqishëm pozitiv dhe në atë mënyrë të japim argumente pozitive që vendimi për fillim të negociatave të miratohet pa kurfar dilema. Kryetari i Kuvendit Ala Xhaferi ka thënë se ka mundësi që ligji për prokurorinë publike të vendoset në rendite dhe të miratohet brenda një dite, nëse partit paraprakisht arrin marveshje për përmbajtjen dhe sigurojnë 2/3 e votave në kuvend. Në procedurë të shkurtuar është e mundshme që të miratohet ligji edhe në këta fatë para shpërbërisë. Sepse, si që thash, seanca kërvokohet njëtën ditë, parlamenti vendosë që ligjit shkonë procedurë shkurtume, edhe ai propozim direkt i adresohet Komisionit Përkatës. Komisionit Përkatës nëse është i harmonizum, të njëtën ditë mundet me baru me debatin edhe dale me propozim eventualisht plotësu, që i rikthehet plenumit në të njëjtën seancë dhe plenumit në njëjtën seancë të jetë qëndrimet e grupeve parlamentare dhe mbrenda të njëjtës ditë të mundet ta miraton ligjin. Gjatë bisedimeve në grupet punuese ku do të marrin pjesë të gjitha partitë parlamentare, do të kërkohet konsenzus rreth propozimit ligjit për prokurorinë publike, por nga pushteti nuk kanë përjashtuar mundësinë që ligjin ta miratojnë edhe me 80 vota, duke aluduar në mbështetjen e 8 deputetëve të pavarur nga VMRO-DPMNE dhe deputetëve nga partitë opozitare shqiptare.